radhës. Stenal është i pari. Dhe që është tjetër se? Mateo! Mateo të lutem, sqaroj pak se sidomos pjesën e dorës që do ja japin njëri tjetrit. E që doni në rrjesht aty, që doni në rrjesht. Seli, të lutem sqaroj Me një nga ne do të çoj aty. Pjesës së dorës është shumë e rëndësishme. I po mbaroj. Topin, pastaj po mali do të sjelli këtu me vrap, pastaj shko ti i dyti. Okej, Squatin me bosh këtu. Jo, atje, atje, atje. Vrap, mbaron ushtrimet, vjen këtu. Jo, këtu s'ke punë gjë fare. Këtu s'do bëni asgjë. Okej, shkon te topi, e bën squatin. Jo, squatin, topin, te topi, squatin. Atë, ti ti përkës. Topin e kemi tonë. Ushtrimin e dytë e kuptove sa Ronaldo? Po. Okej. Pastaj po me Stenaldon, këtë rast do vish tuti, pastaj do tutesh prapë me i bëku. I bësh ti e treta, po. E mundoni të rini në rrjesht. E treta. Okej? Kjo këtu do të jetë vija, Kjo është vija. Na një këtu. O e ti, ti Jo, jo, aty vija. Okej. Edhe bën squatin, e bën, e bën topin, e bën. Jo, e bën squatin. Hajde i kry vetëm O që ecë këtu do. Squati, jo. Mos harro që t'i jap dorë, do të jeni shumë të jap. Kam me këtë, kam me këtë dorën se jemi shkrim pas E pi këtu, ma jep dorën. Mirë? Squati, squati. Squat, Rolli, jump, edhe topi. Do ja shikoj prapë. Para të filloj. Okej. Të dytën e kuptova? Ushtrimin e dytë. Do mundoj ta bëj pak më shpejt, se se bëj kaq shpejt. Okej. O e ti, ti, more Beta, bëni Mos ta hapte bate pastaj. Në rast se nuk e bëni dot një ushtrim, bëni ngadalë, mos dëmtoheni, okay? Rrit drejt si plan. Bravo. Ah, po, bravo. Po, ja, do vesh durën. Do vesh durën, pastaj jap tonë. Gati, ë? Ti bie bilbili, filloni. Në rrjesht, në rrjesht, Selin. Vetëm në rrjesht, të rrim drejt. Hajde. Squat, 1, squat, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okej. 1, 2, 1. Bravo, Sergio, hajde. Bravo, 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 super. Okej, do të qenë prapë. Bravo, Trano, Trano, go, go, go. Edhe një. Both hands. Jepi, jepi, jepi. Do, hajde. Një. Një, bravo. Mos e lësho topin, mos e lësho. 2, 3, 4, 1, hajde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sa është, sa është i dyti, sa numra? 1. Jo, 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 ta. Edhe ngrirë. Jo, jo, ngriu këmbë, ngriu këmbë, ta. 1, tash i hajde. 2, hidhi këmbët mbrapa. 3, okej. 4, hajde. 5, hajde. 6, kujdes frymëmarrjen. 7, hajde. 8, merr topin tash. Bjeri këtu, bum, hajde. 1, sa është i fundit? 2, 3, 4 më lart. 5, 6, hajde. 4, 5, Hajde, Bera, squat. 6, 1, bravo. 7, 2, 3, ulu.